Zhvillimet në Asamblenë e Partisë Socialiste i ka ndjekur gazetarja e Vision Plus Olta Blatseri, me të cilën do të lidhemi në këto momente. Olta, përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë ndryshime ka prodhuar Asambleja e Partisë Socialiste dhe cilat janë risit për drejtuesit politik të qarqeve? Po, në mbledhjen e sotme të Asamblesë Kombëtare, Partia Socialiste nisi në fakt fushatën elektorale për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Kryeministri Edi Rama prezantoi ekipin me të cilin ai do të kërkoj një mandat të katërt në qeverisje për Partinë Socialiste. Drejtuesit e qarqeve janë ata që kanë gjallur më shumë interese, janë ata që janë shumë të rëndësishëm për zgjedhjet e ardhshme parlamentare, pasi secili do drejtoj zonat kryesore të vendit. Tirana, që është qarku më i madh i vendit, që aktualisht ka 36 deputet, por numri të cilëve pritet të rritet për shkak të lëvizjeve të popullsisë, do drejtohet tashmë nga i treshe, kryebashkiaku Erjon Velia, kryetarja e kuvendit Eliza Spiropali e ministri i arsimit Ogerta Manastirliu. Numri 2 i qeverisë Belinda Balluku shkon në Fier. Durrësin, Shkodrën dhe Beratin do ta drejtojnë kryetaret e bashkive. Ndërkohë që kemi ministra të rinj që hyjnë për herë të parë marrin drejtimin e qarqeve, siç është Arben Mazniku në Elbasan e Blendi Gonxha në Dibër. Por kemi dhe ata të cilët u rikonfirmohen në zonat ku kanë qenë. Niko Veleshi vazhdon të mbajë Korçën. Ulsi Manja vazhdon të drejtojë Lezhën, Mirela Kumbaro Gjirokastrën. E Pandel Majko do të qëndrojë sërish në Kukës. Ndryshime kryeministri Edi Rama ka propozuar edhe në listën e anëtarëve të kryesisë Partisë Socialiste, për të cilët Asambleja Kombëtare votoje në këto momente që po ne flasim, po numërohen votat, por të paktën edhe nga lista e kandidatëve ne mund të kuptojmë se kush ka dalë jashtë forumeve drejtuese të Partisë Socialiste. E bien sy Ditmir Bushati, i cili herën e kaluar kur zgjodh kryesia doli me votuari, por bien sy gjithashtu Zoti Beqa, i cili ndodhet i arrestuar, Armando Subashi, kryetari i bashkisë Fierit, apo nga zonjat bien sy Mimi Kodeli, Olta Gjashka, Blerina Gjulameti, të cilat nuk do të jenë më pjesë e një prej strukturave më të rëndësishme të vendimarrjes Partisë Socialiste. Por në kushtet kur ne kemi një sistem të ri zgjedhor, i cili ka sjellë jo pak debate në publik, sistemi ku 1/3 e listës është e mbyllur, është e mbrojtur nga partia, për ta qytetarët nuk mund votojnë e ata janë automatikisht deputet, dhe pjesën tjetër të listës ku qytetarët vendosin me vot. Kryeministri Edi Rama, i cili në zgjedhjet e kaluara parlamentare e ka testuar disa herë, i ka vënë drejtuesit politik për fshi dhe veten në vizën e limitit të listës kandidatëve për deputet, këtë herë bëri të qartë për gjithë ata që do të garojnë emër të Partisë Socialiste. E para i vet, e dyta drejtuesit politik, por edhe deputetit që kanë më shumë se një mandat, e kanë eksperiencë, do të jenë ke pjesa e hapur e listës, që do të thotë se cili prej tyre do të bëhet deputet, vetëm në rast se merr një vot më shumë se sa kandidatët e tjerë poshtë listës. Duke shpallur ekipin e tij, e duke vënë prioritetet e tij, kryeministri Edi Rama ftoi sot të gjithë Partinë Socialiste që të nisë punën e përpjekjet për t'i dhënë majorancës aktuale dhe një mandat katërt, që do të ishte në fakt një rekord për politikën shqiptare prej momentit të tranzicionit. Falenderoj Olta për të gjitha informacionet e drejtë për drejta. Ne do të vijojmë tani me të tjera zhvillime.